Por ekzemë, sërish në studio dhe shkua për bisedën e parë, ju kam paralajmëruar se sot do flasim për e verërat të shenë e tyre dhe cilësinë. Ndim që Kosova pra është e pasur më një pjesë të Kosovës sa i përket për rrushin, por edhe prodhimin e verërave rakiste të tjera. Kam tëftuar Zotrisha Bantafaj, koordinator në AgroKosova Holding, dhe të flasim pra për brendët e tyre që fundit është Shi Premium. Detajet e tjera keni mundësi të kuptoni në vazhdim. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Jemi mirë se ardhur. Faleminderit. Para se të kalojmë tek brendet e juaja, do doja të flas për festivalet të cilat sa e pam edhe një material që ka të bëjë me Hard Festin, pasi keni edhe festivalin e Suarekas dhe të tjera. A mund të na tregosh pak më shumë për rëndësinë e këtyre festivaleve për promovimin e produkteve? Verat kanë një rëndësi të veçantë, mos tham që është rëndësi specifike e tyre në veti. Çështja e pjesëmarrjes në festivale edhe ajo ka një rëndësi të vetë, ku ne jemi të përgatitur edhe për festivalin e Harfestit në Ravec. Mirë po, posaçërisht kemi edhe festën e festarit në Suarek, ku ne do të jemi të përgatitur edhe me rrushin, po saçërisht edhe me verën. Ndërsa sa i përket Hard Festit, jeni gati, tashmë jeni edhe tradicionalisht pjesëmarrës në këtë festival. Po, ne do të jemi aty edhe me brendet tona. Do të thotë se kompania jonë AgroKosova Holding ka tri lloj brendesh: Theronda, Suareka dhe më në fund Premium Shi. Do të thotë këto janë vera të cilësive të larta, ku mund të them se kemi gjithsej diku 24 lloje të këtyre vera që hynë në tri këto brendet e ndara. Brendi me i ri është brendi Shi, është një brend specifik që ka një rëndësi shumë të veçantë dhe është një verë e kualitetit shumë të lartë. Po. Dhe në thuaj, cilë është dallimi prej brendeve të tjera? Dallimi prej brendeve të tjera është se kompania jonë ka një enolog evropian, Stefano Morale është enolog italian. Kemi si përfaqe tonë vrashtare mbi 350 hektarë që i plotësojnë të gjitha parakushtet, të lartësinë bidetare, tokën, rrezatimin diellor, do të thotë kemi një rrush cilësor dhe prandaj kemi edhe vera shumë cilësore, po në këtë ku themi ne të brendet pse Shi ka një brend, është një brend i veçantë, do të thotë është një brend të cilën ne kemi brend më të ri dhe brend që enologu din të kombinoj llojet e ndryshme të rrushit të bën një verë që me vërtet ka një kualitet të lartë, jo vetëm brenda tregit ton, po dhe tregit të Evropës. Evropian, cilat vende tashmë keni eksport? Ne kemi eksport me Shqipërinë, kemi eksport me Italinë, thotë këto janë dy vendet që të eksportojmë për momentin venën, kemi një kërkesë tash të eksportojmë verë edhe në Gjermani, në Kroaci, edhe në Ukrajinë. Po, ndërsa në Kosovë, po gjendeni mirë sa i përket tregut? Në Kosovë nuk është keq. Sa është në tregun, sa është real në mënyrë tregu i Kosovës? Tregu i Kosovës nuk është edhe fort i lehtë. Kur themi nuk është fort i lehtë edhe se ka depërtimi të verave të ndryshme nga jashtë, që janë vera të cilësive jo të larta. Mirë po, e kanë bulu tregin edhe kjo në shkakton pak nitro neve si prodhues vendor, derisa nuk përdoret në sofrat tona tradicionale, do të thotë është pak e zorshme tregu i verave, edhe pse janë vera shumë profesionale. Me cilësi, po, të lartë. Na, thuani, si keni qenë si vjetë me rrushin, me rendimentet e rrushit? Ne si kompani, do të thotë, kemi një numër bukur të madhë dhe të punëtorve, do të thotë, kemi dikun bi 200 punëtorë që janë punëtorë aktivë, po është çështja e ambientit, unë e thamë se agrokultura është pipa kulum. Thotë, nuk më varet gjithçka nga ne. Gjithçka nga ne, janë kanë periudha kohore kur temperaturat janë kanë shumë të ulta, në kanë bërë damën e vreshta, si dhe reshjet atmosferike të breshrit, ku në kanë dëmtu bukur shumë do si përfaqe, po me gjithate
kualiteti është shumë cilësor. Edhe pse kemi sasime të vogël të rushit këtë vit, po cilësia është shumë më lartë. Do thotë nuk ju pengon juve sa i përket sasisë. Si e zëvendësoni të dhe të dim? Ne e zëvendësojmë se kemi një cilësi të kualitetit shumë më të lartë të rushit dhe kështu që mendojmë në tarmën kemi pas verat edhe me cilësore edhe me kulminante. Po, në thuaj, ne si Kosovë, sa jemi të dishmë, fakt, sa jemi njohës të verërave dhe të mënyrës shijimit të tyre për shtatjet me ushqime dhe të tjera? Profesioni im është magjistri i teknologjisë, është një pytje që do një përgjegje me të vërtet, një përgjegje që ja vlenë. Ne ende, thamë, për fatë keqë, se une kam levizë në Evropë, në Francë, jem konë në Itali, jem konë në Gjermani, pa në erbotrorë të vena, në bordot e Francës, vera ka një rëndësi shumë të veçantë për organizmin e njeriut. Vera bardhë një ashtu dhe vera kuqe janë verat së duhet të përdore në sofrat tona. Mirë po, ne nuk ja dim rëndësin edhe cilësine, nuk ja dim rëndësin në bazë të shëndetit të njeriut se qëfar rëndësin e të veçantë ka vera. Po t'ja dishmë rëndësin, do thotë gjithmonë kishu me kultivu me ushqim spaku një gota apo dy gota verë. Po, unë besoj që është në rritje, si duket këtë trendi përdorimit të verërave edhe në shtëpit në trujeza tona. Apo ishte një ju një ndryshim nga viti në vetë? Do shta edhe gjeneratet e reja apo levizin më shumë jashtë vendit? Ne shumë një ndryshim pozitiv rrëth përdoris e verës, se gjeneratat gjithmonë po lezojnë ma shumë, po punojnë ma shumë në aktivitetet përgjithshme dhe pe kuptojnë rëndësinë e verës, kështu që dita ditës po shifet që po rritet asortimoni i përdorimit e verës, duke e kuptu rëndësinë e saj të veçantë. Cilat janë synimet e juja, përveç shi premiumit është të fundit, me sigurin nuk do tjetë e fundit realisht, por është më e reja mund të thuan. Unë mendoj se kompania jonë ka kuadra profesional, tu përfshin një prej enologut që është enolog evropian, Stefano Morale, kemi një asistent të ti që është profesor doktor Valon Dërguti, kemi kuadër të përgatitur në gjitha lëmijët profesionale. Unë mendoj që kjo nuk do të jetë e fundit, po do të kemë brende cilësore dhe më cilësore, kështu që do të përfaqësojmë jo vetë kompaninë, po besoj që do të përfaqësojmë Kosovën me brende të shkëlqyeshme, se Suareka ka pas këtë brend, e ka këtë brend dhe do të ketë një brend edhe më shkëlqyeshëm në të ardhmen. Urojmë edhe ne, ju dëshirojmë shumë suksese. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit shumë edhe për ju, edhe për emisionin tuaj. Jeni mirëseardhur. Faleminderit shumë.